paska që. Kur janë kapur ta zëm për atë, si thoni ju, traun dhe pagesat e autoudhës, unë besoj se njëri ka qenë me bot kuptime që duhet janë autoudha të tilla, për çfarë do bot kuptime që ai ka, tjetri s'ka qenë kundër. Njëjtë ka qenë sa i përket çështjes politike jashtë. Kanë qenë të gjithë liderët e Kosovës për këtë çështje dhe për Ballkanin e hapur. Jo njëjtë, jo njëjtë. Ata jo njëjtë me intensitetin. Për shembull LDK dhe PDK ka fol vetëm nga nostalgjia për çështjen e Trahut, po jo nga pikëdështrimi ideologjik, sepse ata vet janë të bëjnë rrugët me koncesione. Kur je për rrugë me koncesione, s'ka rëndësi ai në Greqi, në Shqipëri, në Kosovë, në Serbi. Ramushi ka qenë më i egër se kurt. Por Ramushi ka qenë sepse ishte i prishur me Ramën për çështjet e politikave të dialogut. Tani unë besoj që në ndërkohë që Kurti është zhvendosur ideologjikisht më djathtas, më në qendër sa i përket çështjes së ekonomisë, është afruar dhe nuk kanë akini pas, nuk ka shumë sulme. Ishin të ky biznesmeni i Shqipërisë si ka emrin. Po ju them ç'është me peshkun. Zotin Muliqaj që ai është në vitin e Gjergj Lusa. Ishin bashkë të një oligark, ishin bashkë dhe Albini do. Po afrohet kaq shumë afër Ramës, edhe Rama në opozitë, kështu ishte se Albini. Po thonë se nuk është çështje e karaktere, e veç thjesht protagonizmi, po kishte dallime të cilat po shëshohen. Sa i përket politikës të jashtme. Mi dole aty ku thotë Esmeralda. Sa i përket. Janë njësoj, janë njësoj. Jo, unë kur po, tham njësoj, nuk janë, nuk kanë qenë njësoj. Nuk kanë qenë, po. Po përafrohen politikisht. Po të dy janë internacionale socialista, po. Jo, po s'janë jo, asnjëri as tjetri më. Nuk kanë qenë kur tani duhet i krahasojmë. Janë ideologjikisht, janë ideologjikisht, kanë qenë njësoj krahasohen kur janë në një pozicion. Po çasje neoliberale, ka ndërtuar ndonjë gjë çasje neoliberale. Po mendoj që është çasjeve jo fashiste. Dardan sepse ai mban me Vendi Ramën që erdhi në pushtet me shëndetësi falas. Me gjitha falas, edhe nuk po thonë që ata nuk po afrohen. Po kjo nuk është çështje protagonizmi, është çështje bindjeve që pastaj dikush i heq, më herë dikush më vonë. Kam mendimin